Miqtë të dashur, përshëndetje. Kudo që jeni duke na ndjekur, ky është emisioni Familja Ime dhe unë juftoj që gjatë minutave në vazhdim ju së bashku me familjet tuaja të shoqëroheni me ne, sepse do të flasim për kopshtet dhe rreth aktiviteteve të tyre, se çfarë bëjnë ata gjatë asaj kohe kur nuk janë me prindërit e tyre. Pra nga të ftuarit tan do të kuptojmë se cila është mosha më e mirë që një fëmijë të regjistrohet në qerdhe, po ashtu cilat janë aktivitetet me të cilat ata argëtohen dhe edukohen gjatë asaj kohe. Çka duan prindrit dhe çka ofrojnë edukatorët. Pra për të gjitha këto do të diskutojmë në studio me Rifadi Eso Pikrasniqi, drejtoresh e kopshtit Ylkat, Shipe Hykolli nën dhe Visar Sadiku, psikolog. Po ashtu si zakonisht nuk do të mungojnë as historitë e kolegeve të mia Majlinda Llapashtica dhe Agnesa Demaj. Tani para se të nisim me bisedën në studio me të ftuarit tan, do ta shohim fillimisht rubrikën e rregullt të këshillave. Qëndroni me ne. Në qendrën e kryesore të mjekësisë familjare është bërë integrimi i një sistemi të ri të shëndetësor, do me thonë integrimi i sishit, që ka mundësu edhe një hap për para të përmirësimit e kualitetit të sisë së shërbimeve shëndetësore. Me aplikimin e këti sistemi të ri shëndetësor, shkurtohet koha e komunikimit të qytetarit me halkat e ndryshme të sistemit shëndetësor. Mjeku ka një qasje të plot, një pashqyrë të plot të statusit të mjekësor dhe të shërimit të pacientit përmes këtij sistemi shëndetësor. Do thotë që ai përcjell historinë e smundjes së mjekëve pacientit, smurjet qofshin ato kronike apo akute, për cilë a ka pacienti alergji, a ka statusin, se ka statusin vaksinal, për cilë aplikimin e terapis, trajtimin, do me thonë gjithë dokument shëndetësor i pacientit mund të për cilë për mes kësaj kartele elektronike. Për mes këti sistemi mund të bëhet edhe administrimi më i mirë i burimeve njerëzore, i burimeve financiare dhe të mira materiale. Dhe me thonë, këtu mundet të rritet kualitetit, cilësia e të gjitha shërbimeve të pacientit. Ne kemi trajnu të gjithë stafin, kuptohet për mes, këtë trajnim është bërë nga kompania Vamed, janë trajnuar gjithë stafi mjekësor në vitin e kalun, në qershor të vitit kalun, dhe tash kemi, përmendoj, me një herë pas trajnimit është bërë edhe aplikimi i këti sistemi shëndetësor. Pacienti kur të vije në qendrat e mjekësisë familjare, për që kërkon të ofrojmë shërbime shëndetësore, duhet që të ketë me veti kartelen identifikuese, apo si që thojmë, lejnë njoftimit, ndërsa për fëmijët e vegjël, edhe ata që nuk kanë fëmijët më të mëdhej, që nuk kanë kartela identifikuese, duhet të ketë me veti ekstraktin e lindjes. Arsyeja është se ata duhet të evidentohen një herë në sistem tonë, në programin tonë, dhe pastaj mundet në radhën tjetër, është regjistrojnë generalet dhe radhën tjetër, nuk ka nevoj që këto generalet të regjistrojnë. Dhe më thanën, është i evidentun pacienti, por vetë për mes kartelis dhe numrit personal, ne i gjejmë të gjithat të dhanat e pacientit. Kohë në fundit jemi duke punuar edhe me zonimin e qytetit të Prishtinës, që do të thotë se këtu duhet pacientit të përcaktohet për cilën qendrë të mjekësisë familjare do të kryen shërbime shëndetësore. Kuptohet qendrën e mjekësisë familjare aty ku është më afër, duhet pacientit të paraqitet, edhe jemi të shku aty që pacienti të vendosë për mjekun familjar të vetë, do me thonë të kenë mjekun familjar, të përcjell gjendjen shëndetësore, të ai mjek vazhdimisht, jemi të punu edhe në përcaktimin e termineve. Një qendër, qendra për mbrojtjen e gruas
ashtë duke punu me caktimin e terminive, ndërsa të ardhmen shumë shpejt dhe të caktuan edhe terminit edhe për pacientët tjerë që kërkojnë ndihmë në qendrat mjekësisë familjare. Pas rubrikës së këshillave, ashtu siç ju paralajmërova edhe në fillim të emisionit, tani jemi së bashku në studio, fillimisht me dy zonja të nderuara, zonja Rifadije dhe Shipe, po ashtu edhe me mikun ton, të përhershëm Isarin. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Është kënaqësi që ju kemi në studio. Do të fillojmë me ju, dije fillimisht cilat janë kriteret e pranimit të fëmijëve në kopshtin që ju e udhëheqni. Përshëndetje, faleminderit për ftesën fillimisht. Duke e ditë se jeta e sotme ka angazhime dhe sfida të shumta dhe çdo herë mendimi i parë tek prindërit që shfaqet është për me gjetë një zgjidhje ku me mujt me i siguru fëmijët e vet gjatë ditës. Po. Atëherë mendimi i parë është për me i regjistruar në qerdhe. Mirë po, janë disa kritere për cilat duhet i përmbahemi në mënyrë që të kemi një siguri më të plotë. Dhe tjetë të mandi kompletun fëmija që do t'i takoj ati institucioni. Kriteri parë është do t'i takoj bashkësis lokale. Dyta mande është kompletimi dokumentacionit, edhe pse tashmë është edhe një listë e kritereve të cilat përmbushen bazë të pikëve. Edhe kështu që ju i pëtë mundësia prenderve edhe me i pranu fëmit edhe në bazë të aty në kriteriëve tjera që janë të përcaktune me pikë. A kërkohen shumë dokumente? Po, i nuk kërkohet. Fillimisht kërkohen që dy prindrit jenë në marrëdhënie pune, do të thotë kontratat e të dy prindrëve. Kërkohet vërtetimi bashkësisë lokale, do të thotë që i takon asaj lagjeje. Mandej kërkohet ekstrakti i lindjes së fëmijës. Gjithashtu kërkohet edhe një pasqyrë e gjendjes bankare. Po. Do të thënë këto janë ato më kryesore? Kriteret kryesore, po. Mandej ekzistojnë edhe disa mundësi, cilat janë përcaktuar që sinqerisht ato janë shumë të mira nga se kanë favore edhe një pjesë tjetër e popullatës, do thotë kategori tjera të popullatës, pra kategori të veteranëve të luftës, fëmijë banjak, do thotë këta kanë përparësi. Po, Shqipe, ti ke dy vajza në qerdhe, sa kohë ka që kanë fillu vijimin aty? Po, i kam dy vajza pikrisht në qerdhen, ku drejtoresha menaxhon me qerdhen, është kopshti yll ka do të thotë. Ka kohë dy vite vajza e madhe, është që ka fillu në kopsht, ndërsa e vogla ka një vetë, edhe kështu. E duan, do me tona, e duan qerdhen, ke pasë ndështat të lashën fillim me vajzën e parë? Janë vështërësit, gjithsesi që janë vështërësit fazës fillestare, ajo shkëputja prej familjes, kopsht, mirë po është një ambient ku fëmija gjenë atë ngrotësin, po thuaj se në familje, pas taj janë grupet, dvegjlit, ta manë ambient me lodra, me mosha ma e rritur, kanë aktivitete pak ma shumë, do të kalonjë në grupë edukativ, unë i kom të moshave të ndryshme, 4 vjeqare është vajza madhe, ndërsa e vogla 2. Po, djetash pritët që pas disa ditve veç të hapet konkursi për pranimin. A kanë fillu interesimin, ndoshta para prakisht që t'interesohen se ka edhe për prindve që kanë preferenca për shambull për kopshtet caktuara? Po, interesimet janë të vazhdushme dhe gjatë kohës kur nuk është koha për qenë konkursi regullt, konkurset që dhëherë janë publike. Interesimet janë të vazhdushme, kërkesat e prindve janë nga më të ndryshmet, sepse tashëm fillim se me të vërtet janë me sfidave tjetës ata mundon me gjithë zgjidhje herdo kur, se jo vetëm me prit kohën e konkursit, ndërsa tashmeve që kemi kohën që do tjetë me datën 5 qershor, të prej datës 5 qershor. Visar, cila është mosha e preferuar që një fëmijë të regjistrohet në qerdhe? Mosha ideale për një fëmijë që duhet të filloj të vijoj kopshtin, është mosha 3 vjeç. Arsyeja pse është vendos mosha 3 vjeç, sepse dinamikat e zhvillimit që ndodhin në fëmijë të hershme, që kanë bënë me stimulinën për proceseve të atashimit, krimin e raporteve bazë, socializimit që ndonë mërën në antarëve të familjes, bashkë me fëmijën, në më thonë edhe antarëve dhe të cërë të kemi përrat në komunitetin ku jetojmë, duhet të përmbushet mërën dhe ciklit 3 vjeqar. Në atë moment, kalim në një fazë në të cilën fëmijën duhet të zgjeroj kapacitetet e vetë, dhe me këtë rast e kemi funksionin e kopshtit. Kopshti e krymë për mrekulli i këtë funksion. Dritoresha me shumë të drejtë e përmendit që ne jemi duke bu një jetë jashtëzakonisht dinamike dhe kopshti tani po shifet si kur nevojë.
Po më publikisht do t'i thoja prindve që kopshti nuk është luks. Kopshti është një aset i cili e siguran mbarvajtjen e zhvillimit në familje të hershme. Jo të gjitha primatet e zhvillimit të cilat ne i shohim në shtëpi, mund të mbesin vetëm në aspektin ku janë. Ato duhet të fuqizohen më tutje përmes kurrikulave të cilat janë të hartuar me krohas moshës së fëmijëve në mënyrë që fëmijët të arrijnë zhvillimin. Tani në kopsht ndodh një stimulim të cilin e quajmë stimulim multidisiplinar, në të cilin përveç që ndodh pasurimi i fondit të fjalëve, njohja me lojrat, socializimi, shkatësi ditore, pjesa tjetër është në shkatësit motorike. Do të thonë duke stimulu fëmijën përmes tyre aktiviteteve në kopsh, ne arrim për me pas se fëmiu e ka një funksion më të ndërtuar të shkatësive motorike atëherë kur na edhe të psikomotorike kur ne administrojmë testet e inteligjencës. Që në mënyrë të ndërthurt shohim se kopshti në fillim, në zhvillimin e fëmijërisë së hershme ka një potencial në ngritjen e këtyre shkatësive të cilat po merren në fëmijëritë e hershme do ta shoqërojnë fëmijën gjatë gjithë jetës. Tash kjo nuk është motiv studimeve sepse ne gjithë e dimë rëndësinë që kopshti ka në jetën e fëmijëve. Mirë po shohim që problemet potenciale është të paraqitura në moshat e hershme të cilat kanë karakter klinik identifikuar në kopsht. Tani kemi edukatorë, drejtoresha, domethënë prindë të cilët ditë ditës po fillojnë po lexojnë thënë momentin që unë e pranoj një fëmijë i cili ka ndonjë problem të caktuar. Në këtë në formë të ekipit të triadës ne intervenojmë bashkërisht duke e i zhduk ose i zbe simptomat e një çrregullimi që po e karakterizon fëmijën. Në këtë rast edukatorët, prindërit na hin me një punë të jashtëzakonshme. Domethënë japin një funksion të jashtëzakonshëm në mënyrë që sa më herët ta zbejmë këtë simptomatologji. Ndonë qëta pytjet më të zakonshme të prindërve të cilat në adresohen në kuadrë të qendrës këshilluese në sës fshat, janë atëherë kur thuhet se unë po provoj për me e lonë fëmiju në kapsh, po fëmiju nuk po qëndronë, po ka vazhdimisht vështirësi, mu adaptu, po qanë. Ne do t'ju bëjmë përgjithsi, t'ju të ritheksojmë prindërve përgjithsi të cilat ata i kanë, sepse edukimi nuk fillon me kopshtin. Edukimi fillon qysh në ditët e para të jetës së fëmijës. Stili i prindërimit është ai i cili e determinon personalitetin që fëmiu ka më pas dhe çastin që fëmiu ka më zhvilluar me njerëzit e tjerë. Prandaj, një pjesë shumë të madhe të përgjegjësisë për sjelljet e fëmijës të cilat ndodhin edhe brenda ambienteve të kopshtit duhet ta bartë edhe vetë prindi. Është një bardhë jashtëzakonisht e madhe për një edukator me ofru një kujdes dhe një edukim për 20-30 fëmijë brenda një klase. Prandaj prindi duhet me pas rolin aktiv. Këto janë çështjet të cilat ne e shohim sa më shpesh. Në kuadër të kësaj flasim për disa çrregullime, meqense unë jam psikolog klinik dhe do të mundohem që komuniteti ta kuptoj cilat janë ato çështje të cilat paraqiten në këtë fazë. Simptomat e parë të disa çrregullimeve në fëmijëritë hershme, për shembull, ne kemi ankthin e ndarjes. Po. Është një shkatësi e rënë adaptimit të fëmijëve në të cilat prindi vazhdimisht në mënyrë protektive ose mbrojtëse është përpjekje anashkalu të gjitha sfidat e mundshme. Nëse ne anashkalojmë gjitha këto sfida, fëmijët nuk kanë arritur për mu zhvillu, sepse ata zhvillohen përmes përvojës. Ku ka qenë përvoja në këtë rast? Është prindja e cili ka anashkalu këto sfida në mënyrë që t'i hapet rruga fëmijët që të ketë një zhvillim sa më të mbar, në të njëjtën kohë në mënyrë të pavetdijshme ne po shkaktojmë më shumë se telashe se që duhet. Edhe varësi ndoshta. Është shumë e vërtetë. Tani kthehemi te rastet të cilat shohim që fëmijët kanë filluar me viju kopshtin qysh në moshat më të hershme. Nuk kanë ndonjë problem të madh. Është e vërtetë që tani jo të gjithë kemi luksin që t'i kalojmë 3 vitet e para të jetës me fëmijët sepse politikat që të cilat kanë të bëjnë me mbrojtjen e interesave të nënës tani në Kosovë nuk janë sikur në shtetet skandinave. Dhe prandaj nana duhet me ikë shumë lehtë, do më thonë, punën e jo dorën nga kujdesi, mirë po me zhvendos kujdesin prej kujdesit të nanës në kujdes alternativ të kopshit, deri sa nana të kthehet prej punës për me vazhdu kujdesin e saj. Këtë rast e shohim që fëmijët e krijojnë një tendencë për me qenë më të pamvarur. Kjo i ndihmon për një kohë të caktuar, mirë po vërejt se ai raport i cili vendoset në këto moshë, është raporti i cili do ta karakterizojë fëmijën gjithë jetën. Fëmijët do të jenë më të pambarë, në është vërtet mirë, por në aspektin emocional duket se gjithmonë kanë më qenë më distant, kanë më qenë pak më të shkëputur. Krahasim me fëmijët të cilët shkojnë në këtë moshë. Domethënë gjithmonë preferohet që
Në momentin që fëmiu fillon edhe vjen kopshën, të merret një anamnezë dhe të shohim se cilat munden me qenë çështjet potenciale me të cilat ne kemi mundësi për me u ballafaqu. Në komunitetin tonë është shumë e rëndësishme të dihet që raportimi i zhvillimit të fëmijës është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Ne kemi pas raste në të cilat prindrit ndonjëherë, ndoshta edhe padoshje, kanë filluar dhe kanë shef simptomat të cilat fëmiu mundet me i manifestu si pasojë një çrregullimi. Për shkak të kjo ndonë rastet kur kam qenë vizitë në kopshtë të caktuar dhe kemi pas një fëmijë paprit mas ka pësu konvulsione. Do më thonë ka qenë qëgullimi epilepsisi, cili farë nuk është raportu dhe kjo e ka alarmu, do më thonë gjithë stafin e se që ka pëndodhë me fëmiju, ndërko që prindi ka thonë, mos u shqetësone, kjo është diçka që ka ndodhë njëtë në fëmiju të dhe maherët, nëse ne kemi një anamnes të kjartë, nëse ne jemi në DNA për problemet me të cilë fëmiju balafaqot, ne kemi një ekspertizë me të cilën ne dim se si të intervenojmë. Mirë po, ne nuk mund të ndërmarim teknikat e intervenimit nëse ne nuk kemi njoftu para prakisht. Në më thonë, kjo që e vetëm një përmledhë se që në duhet të dim si profesionista në mënyrë që t'i qasim e në mënyrë sa ma profesionale dhe t'i ndimojmë fëmijet atëherë kër ata ka nevoj. Pajto me mendimin e nanës që kopshë është me një farë mënyrë familja e dytë. Në thonë, fëmiju ka lënë një pjesë të mirë të ditës gjatë kohës kur ne nuk kemi prezente dhe domosdoshmërisht që pas një kohë ata do të fillojnë do të duan ambientin ku janë. Mirë po, toleranca ndaj ndryshimeve te një fëmijë te fëmiju tjetër ndryshon. Ne kemi raste ku një fëmijë adaptohet qysh në javën e parë, kemi raste ku një fëmijë adaptohet qysh në muajin e parë, ose fëmijë të cilët kanë vështirësi akoma për me fillu mu adaptu. Mirë po edhe ato teknikat të cilat na gradualisht fillojmë dhe zbatojmë në mënyrë që fëmijët i marrin këto shkaci. Pra ndaj nuk është shqetësuese, kopshi është diçka që duhet me qenë. Përveç kopshit e kemi edhe programin para filluar, sigurisht. Po besoj që do të jetë një çështje diskutimi që do ta prekim pak më vonë sigurisht. Po. Është si pas çfarë mendon për këtë që i tha Visare, a kjo pas ti ndoshta të lashe me vajzat e tua? Visare i përmendje gjithë faktor pothuajse që gjithsesi edhe përvoja ime ka qenë ka prek gjithë ato që i potencaj psikologu. Është fazë shumë e vështirë. Në vërtetë se pikërisht ajo shkputja fëmia ka moshën e vogël dhe është shumë e rëndë për fëmijën. Nevojitet një përforcim emocional, edhe për prind, edhe për fëmijën gjithsesi, duke pas parasysh moshën edhe zhvillimin e tij. Po. Fazën e rëndë, unë kam përjetuar fazën e rëndë me vajzën e madhe, kam përjetuar shumë vështirë, edhe ka qenë shumë vështirë adaptimi i saj, do të thotë. Sa kohë i ka marr për me u adaptuar çës duhet? Një vit gjithsesi kam pas vështirësi, më tepër se një vit. A të kanë ndihmu, ndoshta ta përvoja me vajzën e parë, pastaj me këtë të dytën? Po, që me marr pak më më qetë. Ka ndryshuar, do të thotë, ajo faza e adaptimit tek fëmijët, do të thotë. Me vajzën tjetër jo nuk kam pas problem, muajin e parë po kemi qenë më të përgatitur, thash. Po. Se tha se edukimi fillon qysh në shtëpi. Pastaj edhe për kopshtin me përgatit, me fol për kopshtin, me tregu gjana që atje kam i pas, mja përmend shoqet, paka shumë edhe për mësuset, mi të regu që do tjetë tash pa. Ajo nana e dytë për pa. Ta edhe kështu që kam e t'i ofru gjitha që nana t'i ka ofru. A janë të dyja në të... Kom pas ma letë edhe vetë emocionalisht. A janë dyja në të njëtin në kopsht? Po, dyja t'jën të njëtin në kopsht. Do shta kjo e madhja tash është ashtu si për parësi që më dhunat kujdese për motrën ti me të vogër. Ka pas rast kur kujdes, ka pas rast kur ka qajt, ka pas rast kur ja ka dëgju zërin do të thëtë motrës. Edhe ajo prek shumë, e kanë shumë suset, po ndoshta ajo i kanë diku ma ketë, se masan i kanë qaj dyat. Mirë po, dyat që në aty dhe ma letë për me i qu derin kopsht, ma letë, se shkojnë dyat bashk, jemi dyat afer njëra tjetërës, ajo i mbanë shumë, do të thëtë. Po. Dija, a kemi lecim në pagesa si në rastin e Shqipës kur i ka dy fëmi për shumë dhe një jetin kopsht? Po, fatë mirësisht, egzistojnë ato mundësi. Ju thashtë në fillim se përfitus janë fëmijët e veteranëve të luftës, ata janë tërsisht lirun nga pagesat. Mande janë edhe prindrit e fëmijëve, do më thonë që i kanë dy fëmijë në qerdhe. Do të thotë për fëmijën e dytë është 30% pagesa me ullët, do të thotë për parin është komplet. Edhe pse nuk është edhe pagesa e lartë, për arsye se kushtet janë shumë të mira, janë shumë të favoshme për një qëndrim gjithetorë në qerdhe. Grupë moshat e vogla, 0-3, do të të që fillojmë, do të të prejmë një vjeqe dherin 3, do të të bebet, dhe të prej 3 dherin 6. Do të të këta i kanë mundësit për ato pages, për atë sa bëjnë
kanë mundësit jashtë zakonisht mira, përshkak se ushqimi kontrolohet nga nutricistët. Janë veprimtarit gjitha ato që zhvillohen gjatë ditës dhe do të thotë ka shumë benefite qirdhët publike. Po, a kemi prej prindve që ndoshta shqetësohen rreth ushqimit, ky ka shumë kalori, ky nuk bën, ky përzihen në këto raste? Ka raste ku shprehin shqetësime ose mundohet që nuk ju pëlqejnë ushqimet, do thotë nuk i preferojnë, se tash dihet se luksi i madh në shtëpi, kështu ta quajmë me plot kuptimin e fjalës, ka bërë që dinë me zgjedh fëmia më të mirën. Edhe ndoshta se gjeneratat e reja po janë më të vetëdijshëm për gjithçka. Po. Edhe ka edhe interneti ka fajë. Po pikërisht, kjo ka ndikuar shumë që dinë edhe me zgjedh. Edhe fëmijët do thotë ta kundështojnë fillimisht ato që e kanë para vetes, mandej të kërkojnë diçka më mirë. Mirë po, përderisa kontrollohet prej nutricistëve dhe preferohet që ai ushqim është më i shëndetshëm, normal që duhet edhe edukatorët punojnë shumë na drejtim që më bind fëmijën se duhet me hunger. Duhet do thotë me konsumuar atë lloj ushqimi patjetër. Po. Cilat janë përgjithësi aktivitetet e fëmijëve gjatë një dite të kaluar në qertën tuaj? Po veprimtaria ditore e kopshtit është e përcaktuar në me orar të rregullt. Do thotë më ngjas bëhet pranimi i fëmijëve, pas orës kur bëhet pranimi i pët numri i fëmijëve në kuzhinë në mënyrë që të sillet ai ushqim për aq fëmijë sa janë. Servohet ushqimi posa të vjen nga kuzhina qendrore, që thash edhe ja që është shumë i mirë për fëmijët. Pasi përfundon ushqimi, kthehen në dhomat veta secila prej grup moshave, vazhdojnë me plan programe duke u bazuar në moshën që e kanë. Do thotë çdo herë planifikimet dhe aktivitetet i bojnë baza mujore. Mandej ato dalin dhe i realizojnë qoftë te grup moshat e vogla me lexim prallash, me lloj aktivitete njohje gjësendeve, kuptimit nocioneve, kështu me radhë. Ndërsa te grup moshat 3 deri në 6 fillojnë me grupet edukative, dhe aty kanë mundësi, do të thotë, edhe të marrin një urim më shumë për jetën, të mësojnë fusha të ndryshme, gjithçka. Po. Visar, po më intereson shumë, ju vetë a keni qenë pjesë e erdhës gjatë fëmijënisë? Unë nuk e kam viju kopshtin. Jo. Jo. Çështja ka qenë që mami gjatë kohës kur unë kam qenë i vogël, ajo ka pas shumë kohë me punu me mu, me një farë mënyre ka qenë një frim tjetër, pa. Ne jemi stimulu në kushtet tona shtëpiake, unë tash jem 30 vjetë dhe ka qenë një kohë shëllatë e mishtë të gjohët, mirë, po prapë se prapë, mendoj që është interesante, mendoj që prindrit tanë, në mënyrë natyrore kanë përmbush punën të cilën bëhet aktualisht në përkopshte. Pavarësisht që ndoshta kanë pasur një numër të madh të fëmijëve dhe diferenca të mëdha në moshë kanë diku që vëllau është stimuluar prej vëllait ose motrës. Në këtë rast sepse unë e shoh një problem të cilën i cili po na kanonse gjatë punës tonë me prindërit është se në një farë mënyrë fëmijët janë automatizuar. Fëmijët rriten përmes manualeve. Është gjë e mirë që prindrit lexojnë shumë, por prindrit harrojnë një gjë që është jashtëzakonisht e rëndësishme, që secili fëmijë është unik dhe si të tillë individet që dallojnë për njëri tjetrin dhe kërkesat nuk mund t'i përshtaten të gjithëve. Prandaj, në momentin kur fëmiu po zhvillohet përmes manualeve, që do të thotë, fëmiu ti duhet të ushqehet në këtë kohë, për fëmiun me ushqimi më i mirë është ky, për fëmiun duhet të mbahet kështu, pozita do të jetë kështu, krejt rregull. Pa pritmas për shofim që fëmijët po fillojnë edhe po kanë deficite në sferën e komunikimit. Komunikimi është një shkaftësi e cila neve na ndihmon për mi realizu nevojat tona për dhe si e tillë zhvillohet vetëm kur fëmiu ka nevojë për me e plasu një informat, duke mos pas nevojë për me plasu asnjë gjë, për shkak se ato të gjitha përmbushen në orar dhe fëmiu din se çka do të ndodhë, fëmijët sot nuk po flasin në kohën që duhet me fol. Prandaj, të gjitha sfidat të cilat në i përmenda, janë ato sfidat të cilat ne duhet mjë dhoni mundësi që fëmijët të kalojnë për to. Unë nuk po them në kuptimin që asë të gjithë fëmijët po kanë vështirësi në këtë sferë. Mirë po them që në momenti kur na po e shohim që prindi ka një angazhim të jashtëzakonshëm dhe çdo gjë ekziston sipas protokolleve me në shtëpisë dhe zhvillohen, kjo është një ambient artificial, dhe se i tillë nuk e stimulon fëmijën. Prindrit tonë nuk i kanë pas shkatësi të cilat ndoshta i kanë prindet të sotëm në aspektin akademik dhe të lexuarit. Mirë, po kanë qenë ato shkatësit biologjike të cilat e kanë përmbushur atë aspektin amnor dhe atëror duke stimuluar fëmijën përmes mënyrave të ndryshme, por gjithmonë është komuniku prej neve me treguese çfarë don. Dhe kjo ne na ka bëu ata që jemi sot. Këtu pajtohem. Po gjithsesi një anë në mirë është sa vetë mësuesi. Është shumë e vërtetë. Mirë, po ndoshta vetë diçka tjetër me tek.
nivelli edukimit edukatorëve kanë ndryshuar shumë me kalimin e kohës. Në fillim kur kam filluar të punoj si psikolog që domethënë ka unë punoj domethënë tash 5 vite në SOSFSHA, 2 vite më ardh kam qenë në praktikë në Institutin Psikiatrik, kemi pas çështje të ndryshme, lëvizje të ndryshme dhe fëmijë me probleme të ndryshme. Të sferës së shëndetit mendor, çështja e cila ka ekzistuar në atë kohë nuk është çështja që është aktuale. Domethënë në momentin që ti ke pas nevojë për me diskutuar me edukatorin një çështje e cila po e shqetëson familjen që po ndodh brenda klasës, me fëmijën, edukatori automatikisht e ka marrë një rol mbrojtës. Domethënë edhe ka vënë një barierë komunikimit edhe që jo nuk di, nuk po ndodh domethënë gjëra të tjera, ndërsa tash ata i kemi krah të djathtë. Ata me të vërtetë janë avancu, kanë ndjek trajnime të ndryshme, shkolla të ndryshme, edhe tani ata dinë aq mirë me shpjegu problematikën sa që në aspektin diagnostifikimit ty ta lehtëson punën shumë. Qoftë natyra të ndryshme të çrregullimeve, sepse veçanërisht çrregullime shifën në fëmijëri të hershme. Është kemi për shembull çrregullimi reaktiv i atashimit. Është një formë jashtëzakonisht e rëndë e manifestimit të simptomave ku fëmijët nuk kanë mundësi më përshtat, ata nuk kanë dëshirë për me qenë prezant me fëmijët e tjerë, nuk kanë dëshirë të jenë të përgdhelur, të dashur dhe vazhdimisht manifestojnë vaj ose çajin, dhe jo domosdoshmërisht duhet me pas një arsye. Tani që edukatorët e dinë jashtëzakonisht mirë, ata stimulojnë prindin për të ardhur në vizitë psikologu. Së kohë së fundit është duke u zbatuar një politikë jashtëzakonisht e mirë, pozitive, në mënyrë që të njohim resurset të cilat kam mbështet fëmijët gjatë gjithë jetës së zhvillimit të tyre. Dhe kjo bëhet përmes referimit të fëmijëve për mjë nështru testit për matin e koeficientit e inteligencës. Për shkak se ne identifikojmë ato pika të forta dhe i stimulojmë ato matutje. Tani që për shembull ne stimulojmë socializimin, këtë kontekst patjetër që stimulohet vetëm pas komunikimit, sepse aspektet sociale të patjetër që ndërveprojnë përmes komunikimit. Përmes komunikimit janë shkacit motorike, sepse ti do të realizosh një loj. Në më thonë, vetëm një aspekt e zhvillimit të cilën na po e stimulojmë, po ndikon në ngritjen e gjithë mbashme të funksionimit të shëndetit, ose të, do më thonë, të inteligencës të fëmijët. Për këtë arsye, unë më interesum që këtë bashkëpunim edhe të vazhdojnë më tutje, për shkak se ne jemi rjetëzu, kemi kriju kontakte me kopshtet dhe tani kopshtet po e din që ne ekzistojmë si qendër. Mirë për në kuadrë kësaj, si kur drejtoresha që e përmeni para prakisht, ka disa kriterë të familjeve të cilat përfitojnë në kuadrë të qendrës këshilluese, sepse këtë na funksionojmë duke u dalë në ndihmë familjeve të cilat kanë rrezik të humbjes unitetit familjar, familje të cilat nuk kanë mundësi për me blerë këto shërbime, dhe familje të cilat zakonisht referohen qoftë prej qendrës për punë sociale, prej qendrave sprovuese, domthonjë që në mosha më të mëdha e të tjera. Mirë, po gjithmonë jemi mundu të paktën të japim këshilla të cilat do të ndihmojmë prindin ose të orientojmë prindit drejt zgjidhjes së një çështje, për shkak se ndonjëherë prindi ka nevojë më shumë se fëmiu. Vetëm në një çështje të vogël, ndonjëherë ne shohim që fëmiu adaptohet shumë mirë, po prindi nuk adaptohet me mungesën. Pastaj duhet me punu ndamas me prindin në mënyrë që ta bindim që kjo kurrikul edukimi të fëmijërit hershme është ajo që është në dobi të fëmijës si dhe e lehtëson punën e prindit brenda shtëpisë. Për çka arsye që ta krijojmë një personalitet autonom të pamvarën, kjo fillon në fëmijëri të hershme. Kjo është roli elementari kopshtit, të japim shkatësit bazë. Ato fuqizohen me jetën, zgjerohen, fëmiu pasurohet në aspektin intelektual, pasurohet fjalori, gjitha të tjera shkatësit sociale, po prindi ndonjëherë është më mbrojtës se ç'do të qenë dhe kjo na shkakton pak të lashë. Po, ju më parë e cekët këtë që ka raste që prej edukatorëve ju referojnë raste të fëmijëve të tyre, po sa janë pranueshme këto për prindrit, se ndoshta unë besoj unë që ende ekziston ajo stigma ndoshta si ta dërgoj fëmijën tek psikologu nuk ka asnjë problem fëmiu im etj. Një vërtetë e madhe është që me kalimin e viteve, domethënë së fundmi po ndodh kjo dukuri, si duket ka rënë niveli i stigmës të cilën komuniteti e ka pasur, jo vetëm për personat që marrin shërbimet tona, por edhe vetë për psikologun. Tani që njerëzit e dimë që ne nuk e dimë se çka ju po mendoni, për shkak se ka qenë kjo ideja që nëse je psikolog, domethënë ti e din se çka mendon të gjithë, nuk është e vërtetë. Puna është që prindit kanë filluar dhe po e kanë një çështje shumë më të afërt. Shumë të kohës, veçanërisht gjatë zyrën time, në të cilën punoj, ne shoh që ka prindër të cilët ndonjëherë vinë në vizita, bëjnë termine dhe vetëm kanë dëshirë ose nevojë për një këshill, e cila ka të bëjë me një çështje e cila së fundmi ka filluar të prezantohet dhe si e tillë nuk ka karakter agresiv. Domethënë në shëndetin mendor të fëmijës, kjo ka filluar të ndryshojë. Por ajo gjëja të cilën ndoshta më përmend më parë është çasja. Më të vërtet edukatorët të cilat së fundmi janë duke ofruar shërbimet kanë një çështje të jashtëzakonisht pozitive. Ato po dinë mënyrën se si duhet i komunikohet fëmijët që të zgjidhet prindit, më falni, që
zgjidhet ajo që është më e mira për fëmijën. Çasja të cilin zakonisht e përdorin është që ju keni një fëmijë zakonisht mirë. Unë shoh që fëmiu ka resurse, mirë po në mënyrë që i identifikojmë ato dhe të stimulojmë ato dhe matutjen, këtë rast do të na vinte psikologu në mënyrë që ta shohim nivelin e zhvillimit dhe dimë se si duhet ta stimulojmë matutjen këtë fëmijë. Prindrit vinë pa hezitim. Ndonjëherë vinë dhe sillen një bagazh tjetër që ata kanë pas nevojë me diskutuar me juve, po ka pritur që ky të jetë momenti. Prandaj unë i ftoj të gjitha edukatorët, të cilat ndonjëherë mundën me vështirësi në vështirësi, është mirë të këshillohen sepse edhe një gjë tjetër është më e rëndësishme. Problemet e shëndetit mendon shpeshherë fillojnë të manifestohen në fëmijë të hershme dhe marrin masnej, domethënë për masat me rritjen e fëmijës. Parandalimi i hershëm është forma më e mire e trajtimit. Sa më herët që të identifikojmë ato, aq më të suksesshëm jemi për mi parandaluar. Prandaj mos hezitoni se ne jemi për komunitetin. Po, sigurisht. Ti je sa e kënaqur me edukatorët që i keni ju aty? Në përgjithësi me edukatorët jemi të kënaqur, për arsye se çdo njëra në mënyrën e vet reflekton njësita edhe visori për bashkëpunimin, gjenë mënyrën më të mirë të mundshme që të mund t'ju adaptohen gjitha natyrave të fëmijëve. Për arsye se kanë një numër edhe të konsiderueshëm të fëmijëve në grup, edhe nuk është e lehtë realisht edhe për to të adaptohesh për secilin personalitet. Unë plotësisht i kuptoj se edhe vetë kam punu si mësimdhënëse për 13 vite me radhë, edhe nuk është e lehtë të adaptohesh secilit personalitet të fëmijës. Mirë po, ato përderisa e kanë dashur atë profesion e kanë zgjedhë dhe di që e gjejnë mënyrën më të mirë të mundshme që me mujtë me më adaptu. Mirë po, ka raste që me të vërtet duhet gjithsesi me referu apo realisht për herë të parë me bisedu me prindin për një shqetësim të caktuar. Edhe në bazë të asaj mandej me referu ose tek psikologët ose ku e shohin të arsyeshme varësisht prej natyrës së shqetësimit që e kanë. Po. Mirë po, përgjithsisht, jemi të kënaqur me gjithë se duhet shumë për dorë. Po, Agnes? Atëherë, po ndërlidhë edhe unë pak këto, se po më prekëm pikë të sakret kopshteve. Që është ta edhe visuarës, sonë nështë ta prej fillimit e misionit jo eduku, bashkë me visuarin është mënyra se që është e e para mëson, fëmina apo e para përgatit për me shku në kopsht. Për shembull, kemi mësuar që na me ju ika të reqarjeve të fëmijëve, sa janë të vegjël, shefëmi, nuk dalim, pa ju treguar se diçka. Unë e kom apliku një metodë prej këshillave të psikologëve që asnjëherë nuk e kom gënjy fëmijën edhe kom mësuar, për shembull, kur unë jam dalë, i kom treguar, edhe pse ka qenë ndoshta 7 ose 8 muaj dhe nuk ka kuptuar ndoshta shumë, mirë po gradualisht ai ka mësuar këtë metodë. Edhe për këtë arsye adaptimi më qartë dhe ka pas shumë të lehtë, dikon brenda 2 javëve, ai ka filluar me natë me orar të plotë dhe ndoshta që ka filluar më herët, nuk e di, në moshën 1 vjeçore unë më ka rrua me dërgun, ja 2 javë deri sa u adaptuai kom qenë me orar të shkurtum 10 minuta, 10-20, sepse shpesh e bojnë edhe prindrit gabimin tjetër që e gjojnë ditën e parë me orar të plotë dhe normal që fëmiu ka me reagu negativisht kur për një herë ndronë gjatë gjithë ditës. Kështu që 2 avi kom sakrifiku nëse mojme tonë, për tash e 2 vite djo ali është shumë mirë. Është adaptu mirë. Është adaptu shumë mirë dhe shkon me qefë dhe edhe me mëngjes obligimin që në ana ka me shkun punë, babin punë edhe ajnë qerdhe. Gojnë e akmesën. E tash të... Po, me thonë në nisën, sa thonë jam nane 3 fëmive dhe unë kom rastin edhe kom pas rastin e i pas edhe fëmite dhe në qerdhe private edhe publike. Ka kushtu edhe mu një marrë e kohës, me u marrë me ta, mirë po nuk e kom pasë problem për shumë me lanë të qajtë, me ike, me më shefë, është një dukuri shumë e keqe që e hasim të këprindrit shpesherë, fatkecisht. Pra, po mungan edhe ajo pjesa e vedisimit prindve që duhet me u pajtu se ti veç realisht nuk po ki vetë zgjidhje edhe po duhesh dikun vetë po e drejton edhe s'po munesh me u pajtu me atë. Po kjo zakonisht po ndodh me prind të cilët kanë fëmijën e parë. Se më ndaj po krijon një lloj përvoje, po. Edhe një diçka tjetër që zakonisht çush e përmendi edhe visuarit që barën duhet me marrë edhe prindërit se zakonisht jemi mësuar që prindërit mjaulon fajin krejt kopshteve, nuk është për shembull po qan se nuk i pëlqen kopshti, nuk është pse s'i pëlqen janë edhe fëmijë tjerë, po mënyra se çush ti ja prezanton atë risin apo atë Tashtë rikëdhemi të storja, ku unë e kom sjellë se cilat janë benefitet, apo si pas studimeve të fundit, cilë është dalimi me rritjes e fëmijut në shtëpi edhe në kopsht.
Kopshtet duhet të hedhin themelet për pjesën e parë të mësimit të fëmijëve, që do të vazhdojë për pjesën tjetër të jetës së tyre. Fëmijët duhet pajisen me aktivitetet më të mira pedagogjike. Kopshtet duhet të jenë të këndshme, të sigurta dhe të pasura në ofrimin e mundësive për të mësuar për të gjithë fëmijët që marrin pjesë. Ata duhet kenë mundësin e të mësuarit përmes lojës, duke krijuar dhe eksploruar nga vetvetja në grupe dhe së bashku me të rriturit. Studimet ndryshme kanë treguar se frekuentimi hershëm i qerdheve nga ana e fëmijëve ul në një mas të konsiderueshme prekshmërinë e tyre nga sëmundjet më të shpeshta të moshës, përfshir edhe një sistem imunitar më të fortë. Fëmiu mëson vazhdimisht gjëra të reja, kalon kohë në mënyrë krijuese, kultivon aftësitë përmes lojrave, këngëve, vizatimeve, ndërtimeve e të tjera. Fëmiu ndërvepron me fëmijët e tjerë dhe zhvillon aftësinë e të qenit social. Prindërit i besojnë më lehtë mjedisit të organizuar të qerdhes, ku ka edhe fëmijët e tjerë. Në kontrast me mjedisin e butë të shtëpisë, kopshtet kanë rregulla dhe një program që fëmiu duhet të ndjekë. Studime të shumta kanë vërtetuar që këto rregulla janë bazë për një edukim të mirë të fëmijëve dhe ju nevojiten atyre për të ardhmen. Fëmijët të cilët ndjekin kopshte rriten duke u mësuar me orare të caktuara e në rreth të gjerë shoqëror, gjë që u lehtëson atyre shumë për shtatje në shkollë edhe në çdo aktivitet tjetër që do ta përcjellin gjatë jetës. Shqipër, po vazhdojmë me ty, dëgjojmë shumë rastet fëmijëve që bëjnë naze me ushqim derisa janë në shtëpi. Po kur vjen puna për me shku në kopsht, nuk e kanë të njëjtin problem. Do të thonë atje hanë çdo gjë që u servohet, po thuj se çdo gjë ndoshta. Po. Ke problemin e njëjtë ndoshta ti me vajzat e tua? Realisht është edhe pikë dobte prindve, ushqime ose të ushqyerit. Po. Po, ekzistojnë këto probleme shumë. Unë kam dy fëmijë, do të thotë njëna han shumë, ka apetit mirë. Tjetra jo, bën naze, për në shpe kemi shumë probleme ushqy. Mundo me gjithë antarët i familjes, veç me botë tonën që diçka mu siguru që ka hongër. Pa. Në kopsht në thonë që hanë, sa që nga njerë dhe nuk ju besoj, thëmë kjo me hongër. Po, si. Mire, sho që barku në katë të mbosh dhe të thëtë. Pa. E, një ditë du me një tash... Me të cikë një ditë shkova me marë maherët, bashkëvajzën që bën naze, do të thëtë, në ushqim. Edhe i shkan koha e të shyrit, nuk e di shka mirë me shëndet më nxes, edhe u bona marak dhe shkojt e marë maherët, kur shkova bashkua ushqimit edhe kuzhinjerja me aboni ensërsh të hangër, fshehu raze për cila në dritare, i kanë të gjyrasta, po e gjitha një hapsirë me për cila i pata për balë, që i grak i ushqimit. Tha shumë, qëtë moment se këmë përjetu kërë. Dhe tja thamje nuk e ke panë shpia. E prita deri sa hangër mirë dhe vetë, që a me rëndësi që hangër vetë. Se ata mundona me pavarësu të thash se mosh 4 vjeqare dhe po hangër vetë. Përfundoj pjatën e gjelës, mësusi po duhe dhe salat, edhe mësusi a ke shumë i knash me ta, edhe shkoj pastroj dur, që atër edhe une ju shfaqa dhe më boni shumë të ljumë, të shumë asat, satë me të shpërbly. Po, a visara, ndikon për shembull kopshti që edhe mos merit fëmijë të lastuar? Po, një prej karakteristikave kryesore është disiplina, e cila mësohet nëna kopshtit, është disiplina hershme. Çështja është se kopshti nuk e implementon një strategji disiplinimi e cila ka karakter strikt, po e implementon një stil i cili quhet child friendly ose mik me fëmijën, në mënyrë që fëmijët trajtohen të barabartë. Nësi të tilla ata fillojnë dhe fillojnë respektin për njëri tjetrin me çaste dhe socializohen. Në çet pjesë na shohim që në shumicën e kohës kur fëmijët janë në kontakt me njëri tjetrin, çështja është që të gjitha aktivitetet të cilat bëhen afërsinë me edukatorin e kanë në mënyrë të njëjtë. Tani që kjo po ndodh rreth kopshtit, ndodh që fëmijët prej familjes vinë të llastuar në kopsht e në kopsht i humbin ato atribute, të cilat kanë qenë të keq përshtatura. Në rolin e prindit vetëm një gjë që është më rëndësishme tek është se prindët e shoh ata provojnë për të ushqyer fëmijën me diçka dhe
pastaj heqin dorë. Kjo është një pjesë e disiplinës pozitive. Fëmijët në kopsh do të hajë ato që ndoshta nuk i pëlqen. Mirë, po në këtë mënyrë na fillojmë të mësojmë, shohim që fëmijët duhet të kuptojnë që jo gjithherë ai do të ketë kompetencat për të bërë zgjidhje. Dhe kjo është ajo që do t'i shërbejë edhe më vonë në jetë. Do të thonë desensitizimi që e përmendi Agnesa është koha e lënjes së fëmijës në kopsht, na nuk mundemi me lënë orar të plot, ndon gradualisht fillojmë duke përshtatur, shohim që fëmijët me një interval shumë të shkurtër përshtaten, është disiplina që prindi e administron për fëmijën në kopsht, kurse pjesa ushqimit, pjesa aktiviteteve dhe lojrave është ajo e cila e neutralizon fëmijën në aspektin e sjelljeve dhe e përshtat me rrethin, ndon një primat kryesor i kopshtit. Po, po, te ushqimi tash ndikon edhe fëmijët, shoqënia, tu të e pa njëri tjetrin, edhe ajo, tash një ndryshim ka pëlqy, kjo drejtoresha ka fillu ma vonë, do të thotë ka qenë një drejtoresh tjetër, kjo e ka bo një ndryshim ka pëlqy shumë. Ka gjithë një hapësirë ku ka qenë e lirë, është hapësirë ma i madhe dhe tash nëse nuk a boj 2 apo 3 klasë, atu e hajnë zbashku. Jo, hapësira realisht veç ka qenë, dedikune për atë çështje. Po, e pa shfrytëzueshme. Ndërsa, është të shfrytëzuar për aktivitete tjera, ndërsa unë kam parë më të arsyeshme që dalin edhe ndrojnë ambient, mirë po edhe për shkak ajrit e kanë më të pasë, nuk hanën, do me thonë aty ku qëndrojnë gjatë gjithë ditës. Edhe pse mos mi shfrytëzuar hapësirat për cilat pikrisht janë dedikune për atë çështje. Po. E ky fakt i ka gëzuar shumë vajzën, se tash me shoqet apo me ma shumë fmi, ma interesant, qysh kur e ka pa prej fotografive, të regoj drejten, u gëzu shumë, se ta është kena me angër krejtë zbashku edhe kena me bu me gjuge me ato. Dhe kjo farë organizimi ka ndiku, po, edhe me orë i kësë shumë. Ndikon, gjësë si ndikon. Po, di, të gjëjmë shpesht thuet, se në që edhe publike pranohen fmijet me të njofshëm. Sa që ndronë kjo? Realisht për para e di që kanë egzistu fakte tila, ka njës që vetë munën me tregu se e kom pasë në gjëshme dhe nuk ka pranu fëmija, ose për mes dikuj tjetër. Mirë po unë e shoqë që këtë periudhën e fundit kohore, si do mësë në këto 2-3 vitet e fundit, nuk ka mundësi. Për arsye se për zgjedhja, nuk ka mundësi e për nuk mundët me egzistu asë një rast, që po thëmë të drejten që ka mujtë me registru ndë një fëmijë të në për arsye se për zgjedhja e fëmijëve përcaktohet në bazë të kritereve gjithsesi, në bazë të aplikacionit që ka përmbush, po dhe në praninë të komisionit. Komisioni është i përbërë për këshillit drejtues të institucionit, të cilën tashmë e kemi zgjedhë në kopshtin tonë, do të thotë është funksional. Do të thotë kryetari të këshillit të prindërve, kryetari të këshillit drejtues, bëhet një përfaqësues gjithsesi na vjen nga komuna, që do të thotë se ekzojmë mbështetjen prej tyre. Kryetarja departamentit të motra të edukatorëve dhe motrave edukatore. Do thotë të gjithë në praninë e dhonë bashkë me ta, gjithashtu kemi edhe një punëtore të administratës e cila zakonisht e mban proces verbalin, rritasyn se çfarë zhvillohet. Dhe fëmijët që janë pranuar në bazë pikëve dhe gjitha ato i dërgojmë në drejtorinë komunale të arsimit dhe ata e bëjnë, do thotë edhe një herë, përpos që kanë qenë edhe prezent vetë në përzgjedhjen aty në fëmijëve, edhe një herë e shqyrtojnë në një që me usiguru për arsye se më ndek të dhëna bartën edhe janë publike në faqën zyrtare të komunës. Po, do të thëtë që s'ka dyshime për atë qështje. Në regull, po gjithë se si ata që nuk kanë mundësi dhe thëmë fëmijët e tyre të pranohen qërë dhe publike janë edhe ato private, para se të kalujem tek storia e Majlindës. Në i veqë vajnë dhe thëmë për pjesë matë pështirë të prendrëve cila është adaptimi e fëmijëve në kopshtë, kështë që ne në stori kemi sjellë, do me thonë, punën edukatorit, në cilat ato e bëjnë në lidhje me fëmijë që të adaptohen në kopshtë, me aktivitetet e tyre dhe të gjitha aktivitetet të i bëjnë së bashkë me bashkëmoshatarët, kështë që e shojmë. Para se me pastorien, unë i falenderoj shumë që ishit pjesë e misionit të. Knasi është gjithmonë edhe Jona ka shumë e shumë, ndoshta, do më shumë që të flitet rreth kësaj çështje, po unë po besoj që pikat më kryesore veç i kemi diskutuar. Pra, faleminderit. Komunikimi, ndarja e lodrave, bashkëpunimi me bashkëmoshatarët në format të ndryshme për disa fëmijë nuk është lehtë i pranueshëm. Kopshtet dhe shkollat janë mënyra më e mirë që këta fëmijë të socializohen me bashkëmoshatarët e tyre.
Ata përveç që i shohin njëri tjetrin, edhe aksesoj edhe socializohen, tregojnë për veten e tyre më shumë, u tregojnë shoqërisë, shohve friqej, fillojnë të krijojnë shoqëri të reja këtu. Edhe aksesoj ata faktikisht fillojnë par socializimin me njëri tjetrin. Fillojnë edhe me ndo gjona, se në fillim kur vine kanë më pak problem me ndo lodrat, me ndo gjesandet e tyre, me kuptu që ka gjonat përbashkëta, nuk janë vesh tyne, edhe kësisoj ata fillojnë tu arës në stafë në qerdhe, tu i pa regullat e kopshtit, tu i pa regullat e rutinës ditore e vetit, kësisoj ata dhe fillojnë me ambientu me punët bashkë. Numri më i madh i fëmijëve në familje, bën që ata të socializohen dhe të ndajnë lodrat me njëri tjetrin. Ndërsa fëmijët e vetëm, këtë kanë më të vështirë. Më socializum normal janë ata që kanë murë me vlazën, ata vetë që janë të mësumë për me nda gjonat. Mitë e vetëm janë zakonisht e kam pa problemi në bëtë gjonat. Këtë tjera që e nuk kanë vetë besim të për unë, dështë asë të përshak se vërmendjën e kanë krejtë të ta, nuk kanë dhe kushtjetër një ndo si të një vërmendjën në dështë. Mirë po, përshamut, është mi vetëm, e ka posë këllim shumë problemi në dalë ova. Kopshti ka rritën që mi në binë që këtë duhet me punu bashkë me tjerë, duhet me ndalë ova të veta me tjerë, duhet me bashkë vetru me shokët dhe shoqët. Edhe kësitojë në panjure, kopshti është në ndemes për ata frendë që kanë vesh një klitë vetëm në shpetë. Në kopsht duhet shumë mund dhe përkushtim që fëmijët të ambientohen. Por më e vështirë për të ambientuar, janë ata fëmijë të cilët kanë motra dhe vëllëzër në të njëjtin kopsht, e që i ndonë vetëm mosha. Disa pritnive edhe kanë motra dhe vëllëzër më të mëdhej, që janë në grupet edukative. Në fillim është pak problem, masi që kalën një periudë në kopsht, atave që ja filloj me kuptu ku e kanë klasën, ku që t'jën shokët e vetë, ku e mësuset e vetë, edhe nuk nga thruën edhe zakonisht, si do mos kur qkojnë në në kuzhinë, që atëherë edhe ju bjerë mu të aku një alim e tjetër, nuk e kanë shumë atë problem, që përqafohen edhe ndohan të grupet e vetë, a e di se cilë kariken e vetë për ka edhe luftojnë vishë me nëzohën kariken me ngjyrën e preferume. Shka,